Më duhet një femër thjesht për figurante me bën një videoklip të shkurtër për TikTokun, videoklip muzikor për TikTokun. Videoklip muzikor për TikTokun, thot djali. Po, si kjo e vën muzikën aty të shtëpia dhe po video, a kupton? Jo, nuk do e bëj shtëpi, do me bëm natyrë me të gocën. Po ku ta gjej? Po tha se do bëje këngë, o vlla. Tha se do bëje këngë. Këngë pra. Tash e Po, kam çfarë lexuar të mesazhin, po? o Klevis. Tregoj çik për çfarë do të gocën. Këngë për këngë, po nuk jam unë këngëtar, A, unë se jam se hoxha. do për këngë, si më the mjes mo. A, bre thuje, se s'vje kush po se the. Qa? Për çfarë do të gocën? E du për figurante, thjesht për Për figurante. ta shithi, për ta shi, qa figurante ka ai? Për ta shithi, O tika. Post ka ardhë më para me thënë për ta shi se sa për videoklip p po po. Po kjo të do, ky atë do, por ky është pervers i keq. Ky është manjak. Jo, unë kam qef, më pëlqen këngët e Sinanit, du me imitu një këngë të Sinanit dhe më duhet një gocë figurante, kaq. Po, ky do me bo një video me i gocë. Zemra po për shembull del sa lek jep ty o vlla se Po, sa lek jep se duan lek ato për figurante. Normal që duan lek, po më pagën masaj do ta bëjmë me marrëveshje. Qa marrëveshje? Si, Në Ky privat. do me Dorikun. A do lek. Qysh, si, qysh? Ore, i jap lekun pa bëj pagesën kështu me marrëveshjen privat, flas privat, a kupton? O vlla, shefi ta tregoj. I do lekët me Western Union. I do lekët Western Union një javë para. Po jo me Western Union se s'jap lekë ashtu, e jap cash në dorë. Ka goca që Cash nuk vinë pranon, a pranon me me 200 euro. Western Union. Ka goca që të vinë me 300, ka goca me 100. Tani sa lek jep ti o shok se vajçar malli do. Te për 50 euro ta sjell do një që s'e shef asnjëri me sy dot po. Ta thash pra, do bëhet me marrëveshje. Qa marrëveshje, vlla? Po të s'po bën Nuk ka kontratë. marrëveshje, ajo thot du 500 euro. E zon Me kam po. i shoqe unë ti tigër edhe të kërko 200 euro. E merr ti? Po pëlqeu po. Ajo super pjedhor Se shumë. kere preferenca kështu, vlla? Po normal se do të bukur, nuk e do. Po shok se e do për videoklip, ka drejt. A, po Ka, po Inës videoklip për shembull, TikTok, po. sa lek i jep Inës o tigër? Asaj Kush Ina? bjondës. Ina mor bjondja. Ora me të goca jo. Kush i më kur? A mo kebe o burr, tregoja Inën. Ajo një që fus shumë le, fare tigër se na ke flish me të gjitha, por s'na hap më kush. Kush ajo Kosovarja? Po. Po jo, zemra se unë i du belholle, i du doptë, nuk i du të ashtu të trashën, ç'a thotë? Pas ka pretendime djali. I ko va, ti ke fabrika e këpucëve që ashtu belolla, ja tu pa po. O tigër, po tregoj çika të historinë e asaj rrobaqepsës që e shishe mos pune. I, po ky di ka sekret. U shok, Ka pas punu tigri me atë e farkua, me 5 goca dhe me 5 gra, e vërtetë I di tigër? ka sekrete ky. Hmm? thot njëna o daku për zotin se ke rrem shkujtin WhatsApp. Thot du, është super mega femër, po i du thot 2000 euro. E, po 2000 euro se përballon dot ky. Shok është 2000 euro është si puna e asaj. Ka pas në një Kim Kardashianit o vlla. Nuk e du të trashtash. Ore se hollë shok, po ta. Po do holli. Qa hollë? Duhet një Po se hollë, po e ka butën e modhe. Nuk e do të trash djali, jo. Duhet një femër. O tigër, na dole ashtu, amerikanin. Amar mos unë ngatrova drejt. E, merre belisën o vlla. 60 kilo është o vlla. Po nga TikToku, kë kishe zgjedh nga këto pjedhat që njeh? Kë kishe zgjedh? TikTok-e. Po, kë femër të parë kishe zgjedh me e bo këtë video? Se i them unë. Po pra, po... Si kush pëlqen ato në TikToku që ke parë valla? Kush pëlqen? Duhet në një e do po të zemë, një e hollë do. Po e di ti pra sa të kam prezentu unë, 50 zob. Po ata që ke prezentu ti, nuk i kam pa më tjerët, vetëm ca kanë ngel. A e do Serena Sulën? Ah, trup, ajo po, Serena. super, ajo po. Ta le ke Serena ti. Si trupi asaj, fix. Po të pra, qa fix t'jap, jo t'jap, se Sa ka sjell Serena, Serena në shok. Si Ti trupi vjen asaj. Serena ti, çfarë thotë? Ky është hipobekat. Shtë Serena me këtë. La euro, Klevis, la euro. Ta shumë fare, shne Serena me këtë. Këtë live në Serenës. Mu më vje këtë më përshëndet. Shpërndani live-in çuna, ja unë që zemër. Edhe këtë lojë dhe ika, sinqerisht. Pritër unë po të thirr Serenën, në Rix. Jo, e se do iki se do bëj dorë se ngela këtu. Qa ki kark shumë? Do futem mas Shok, po ti, për sa minuta vje? Në është për gjysore. Jo, shive rëft. Po bëj dush për? Pa bëj dhe po të tre të një as dy minuta së së I dhe një shkup pa, pa mbarove, direkt. E kujtë telefonin, s'kam bateri. Po ti në shtëpi e vjen karikima. Po jam. Po Belisën e mera vlla, dashurën e Gebes. Ha ti kë, bi dashnorën, po këtë qi dashnorën në po. Ta bo. Po kjo ti, ja ka i ti kë. Ha ti kë, a ti e pyetën, e pyetën drek, i thash, o ti kë, po më pra rasti, thash. Ja, a ti si më tha, a ti si më tha. Ti kë të i kalpës për më më tru, që thu ti? I thash, i thash ndrek o tigër, po me qëllu, thash për dashnoren time. A e shih, i thash unë, a e provokon, thash për ta shi o tigër? Po, tha mu ky e shi. O zemër, një gjë sekond. Në qoftë se ajo do vet, nuk është faji im. Në qoftë se ajo Po ajo kurv në është, unë jam në dashnore kurv. Do bosh ti kurv si ajo me më mu dashnoren? Ti jetë si doj me vlla, po desh ajo nuk e them jo, mos e futë. Ajo të provokon në është të bish ti viktim për i cop pjedhër, do fliqesh me mu për i cop pjedhër koqe? Plasi po po li pjedh tjetër. O Klevis, a ke numrin që ke pas? Aro pun ti ke. Vazhdo. Ike se shifna mastaj. Po jo, shkruaj aty. Shifna mastaj. Mirë, mos harro. Po mos pyet po rri o por se kena kohë me ne do po. Po pra, rri dhe loje ti, kë rri. Eh, Niko se do bën dush djali. Ça dush ka e të bi me dorë, i bi në ka, ka, ka me dorë. Ka orarin dush të rëmë. Ja, Po ka valiu. Po vrit edhe mu i ditë serioze. Ça të bëj tike, po tike po. Ishte kebja shif, përfitoi kopili, kujtoj se e di që po po më bë mu rolin, ishte kebja ishte spa ato plak. E ne e fut kët, ky gati në gjumë. Filloi ky të bë bam bam bam, i thash unë rëp thash. Ça ti që zgjedh thash me pas më para? Me pas vlla karin apo bolën? po piku ka live direkt. O çuna, shoh në i rob ta thrasim. O A thrasim Cërnicakun. Ë, prit. O Mateo, hajde zemra. Hajde një çuna, jepi një like share janë kështu zemër. Po Glidi Sila, që buën, si të kam? Mirë je vlla, si kalove, si të kam. Mirë. A e njeh Mateon në Klevis, a e ke pa njëherë nëpër video? Po po, e takova në afër. Po jam në afër me Klevisin unë. Po mirë. Kena net në ke garë ke figurës me Klevisin. Po po, jo e takova aty një ditë te garazhi i Dacianit, ai shok. Ah. O Matej, i bona bllokun asaj asaj shoqes time, Kleas, i bona bllok. Veç për te u ziva. Robo, ti kebe vetëm shoqe se si ishte ajo. Shokut, ta pëton të Like o zemër, hajde jam që zemër, në bojnë një like. Është një like me share. Këtë Po, se dhe me djali Mateo, shok. Se tek lojë një ndëmjo se s'kam kërkim po. Bëna shaka, unë për për shaka, i A nuk prezantoj. e treshi, u që vetë, dini vetë që e treshi në gjë, bravo, të I fajmë. prezantoj Klea në Klevis. E vlla? I ka prezantu Klean. Ku di gjë kush është Klea? Ai, Klea, Është një shoku jonë. Klea, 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 është ai byllshimi. Klea. Është ai byllshimi. Ai që hap tapa birrësh më sun. A dhe thua ty, nuk jam borë së shqipet, herë dy shqip, një du një tre pi, besoj unë. Klea me Thompson. O zam, hajde ne jemi një Po, çikë. të po, të këtë, këtë bo. Klea me dy komshën e vet. Shefi jam. Ne, jemi një çikë tek. Me tek me tek gryk. Dy lule, dy lule, dy pi, dy pi. Dy pi, kush ka dy pi? A kena në i pillë sa me me na marrë lojën? Këto pësqimet Po që një ai tre bën pikë, transa, po një ai tre pikë. e, Hajde jemi një shumë edhe i lule. që bën transa, këto kanë hallë se përfitojnë, përfitojnë nga që kari nuk ka gojë, nuk flet, nuk ngjon, nuk shef, pra ne përfitojnë edhe rrejnë se ne kena pre. Një më ti vesh, ma vesh, më më gjuni dhe edhe ne i pi kap që tërë dy. Edhe i Edhe i pikë më ka për dy. Gjuajnë jo çun edhe i pikë. Edhe një pikë. S'ta gju kush o gringo, as i pikë. Ata edhe një me E dy drejtë. As i pikë s'të morën. Edhe i pikë për zemër, edhe i pikë më rëp shtëpi ta plotësojm këtë. E plotësoj më rëp Unë shtëpi. që një pikë me kap të dha. Ai është e vë gringo se gjuas një 500 vetë gjuas një. Kaq kris qengin Do më pas e shtatë, bëse do është një me luj më. Mëses. E, na bën ai tre pikë, asnjë asnjë. Kurse s'kam po s'dun. Si rëp të çuna, a atë dhim të gishtin ata. Nesër, nesër, orë lan. Tre pikë në ekran. Gjuhe nesër zemër. O zemra, bëjni një çik like, bëni 3 pikë për A person, keni çik të like, bëjmë çuna, që 100 like. 3 pikë për person. 3 pikë për person, bëni, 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 bëni. Bëni, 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 bëni zemra, bëni. Bëni zemra, bëni, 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 3 pikë për person, ju që keni dhënë rrini, ju që që keni dhënë taksirat e keni zemra. Kush ka respekt?